bythën, se po të qi unë bythë. Hajde, po ta qi unë bythën. Ta ndjesh ti bythën tate, oho, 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 oho. Bo kurvë. Më hangsh pidhin. Më hangsh pidhin. Më hang, se po bërtas tu. Më hangsh pidhin, o Barcelon. Më hangsh pidhin. Më hangsh pidhin. Ma hangsh pidhin. Se ngele tu thonë lek, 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 jam unë robi keq. Po ti, ça lloj kari je, rob kari, ktheje pra bythën se po të qi unë byth, edhe që sot e tutit mbaj unë me lek ty. Hajde, ktheje bythën, po ta qi unë bythën. Aha, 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 po ta qi unë bythën. Se kështu jeni bo ju burra, doni edhe pidh, doni edhe që t'ju vi pidhi, t'ju vi edhe me lek pidhi. Pidhi ka fmi. E doni edhe pidh, edhe pidh me lek. Ktheje bythën se po ta qi bythën unë ty. Aha, aha, aha. E ta them unë sa herë ta dush ti emrin tat. O Xhemal Uka! A po të pëlqen? Na, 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 kështu qihet qifsha rob.